Përshëndetje, mirë se erdhët të kanalin tim. Unë jam Eda dhe sot do t'i tregoj studion time të filmimit. Dua të mos e bëj shumë të gjatë këtë video, pak të intron, edhe të fillojmë. Kjo është ajo çka ju shihni vazhdimisht në kanalin tim, që nëse s'keni bërë akoma subscribe, klikoni like videos dhe bëni subscribe për të bërë pjesë e familjes lunar. Backgroundi zakonisht ndryshon, edhe pse këto kohë më ka pëlqyer kjo e bardha, dhe do t'ju tregoj çdo gjë që unë përdor. Jeni gati? Do të përdor telefonin tim për të filmuar pjesën tjetër, me që kamera është aty. Dhe ja ku jemi, siç e shikoni, kjo është tavolina ime e punës. Keni parë, ju tregoj pak a shumë çdo gjë. Unë jam këtu, kjo është studia ime, është një dhomë që pata mundësinë tek kjo shtëpia me qira që jetoj, ta bëja studio. Këto janë dollapët dhe këtu kam vendosur këto dy dritat, ring lightin. Kjo është pasqyra ime me dritë që me gjithë të dritën nuk kuptohet, edhe ja t'ju tregoj çdo gjë, domethënë. Ju më shikoni mua kështu, ndërsa unë ju shoh juve kështu. Po përdor telefonin tim për të filmuar çdo gjë tjetër. Le ta fillojmë nga fillimi. Kjo është studioja ime, një dhomë e vogël, por që ka hapësirën për të gjitha gjërat që më duhen. Ky është këndi ku unë filmoj, kam të vendosura dy drita të mëdha, të cilat janë nga kjo firma, i kam blerë në Amazon, u kam treguar në një video haul. Në description box të kësaj videos do gjeni linqet e videoje të ndryshme ku ju flas për produktet që përdor. Kam treguar dritat e çdo gjë që kam bler. Këto janë dritat, siç thash. Kjo është kamera ime që përdor. Është kamera Canon 700D, është një kamerë relativisht e vjetër, por kjo ka qenë kamera e parë që kam bler edhe vazhdon të punoj. Mikrofoni im është ky i Rode, ua kam treguar në haul. Është një nga mikrofonat më të mirë dhe më të rekomanduar për video që përdoret nga youtuberat. Është i vendosur në këtë formë edhe vendoset tek një nga pjesët e aparatit. Aparati im ka viewfinder, kjo është pjesa aty kur unë nuk jam ulur akoma, edhe siç e shikoni po filmon. Ky këtu është ring lighti. Tu është divani që zakonisht përfundon me të gjitha rrobat apo stendet e ndryshme. Kam vendosur këtë të piksit për të bllokuar pak zonën, për pak privatësi. Edhe kjo këtu është pjesa ime e filmimit. Kjo ishte një tip mbajtse që ma ka ndërtuar babi, është metalike, por për momentin nuk pa e përdor. Kjo është një freskuese që ishte tek shtëpia, e përdor herë me zakonisht se unë jam ftohur, nuk e përdor. Dhe këtu është reflektori, është një reflektor i madh që kam treguar edhe tek videoja kur kam bërë një DIY reflektor drite, dhe këtë unë e përdor si background të bardhë. Pra edhe pse muri është i bardhë, ky duket edhe më bukur. Nëse dua të vendos një ngjyrë tjetër, zakonisht e kap me kapse tek kjo edhe e tendos. Tu tek dritat shumë profesionale, kjo është një dritë studimi që ma ka pas vlerë babi për kur fillova studimet e inxhinierisë. Edhe e kam hequr pjesën këtu dhe e përdor të tillë. Tani ka shumë dritë dhe drita nuk duket shumë e fuqishme, por ka bën mjaft dritë. Ky është ring lighti i parë që kam përdorur. Momentalisht e kam vendosur tek e verdha, sepse këtu ka shumë të bardhë dhe duhet pak ngrohtësi. Është relativisht i vogël dhe më bën punë sepse kur unë ulem, fshihet komplet nga portreti im. Dhe ja ku ulem këtu, pritani se kjo më ka bllokuar pak. Tani, do t'ju tregoj pak a shumë të gjithë pjesën time të punës. Kjo është agenda ime. Këtu kam të vendosura jo letra, jo gjëra. Kjo është një mbajtse skincare, mund ta përdorim për çfarë të doni. Unë e kam mbajtur produktet e skincare-it, me që jam përkushtuar më shumë. Këtu kam vendosur këto produktet e reja të make-upit, sigurisht. Janë produkte që nuk po përdor, më thënë për momentin, edhe i lë këtu. Këto janë fuçat e mia, keni parë. Hello, pasqyra. Kam të mbajtset, kjo është një mbajtse make-upi, gjithashtu toniku, disa setting spray primers. Kjo është tavolina që unë kam ndërtuar, aty është koshi, edhe tavolina u kam treguar kur kam bërë decluttering e make-upit. Këto janë dy sirtarët e mia me produktet më të mëdha. Pastaj këtu janë the jewelry.
të organizuara. Të gjitha këto përdoren për foto. Këtu ka stikrat dhe qërpikët. Këtu kemi parfumet. Do me thënë këto janë, po kam treguar këtu, janë bërë paga shumë bosh sepse janë organizuar këtu. Kështu që këto janë për pjesën e beautyt. Për pjesën pastaj përgjithshme si youtuber, do të thëjë që këto janë dritat, duken në këtë formë. Unë zakonisht tani filmoj në dark, sepse dua që jam gjatë ditës në punë me pak fjalë dhe prandaj doja kaq shumë dritë, por nuk është e nevojshme të keni kaq shumë dritë, një ring light i mirë funksionon. Dritat duken në këtë formë, janë të përqendruara me një dritë në mes edhe me këtë difuzorin të kapur nga të katërta anët. Ring lightin e kam marrë, më kam treguar tek një film shqiptar, ndërsa këto janë blerë në Amazon. Ring lighti është nga gama Official Tiranë, edhe atje është download këtu të dhoma. Si që shikoni, atje është viewfinderi, por unë e shoh veten edhe këtu tek, edhe mund ta fokusoj nëse ikën fokusi, tek telefoni që funksionon edhe si ekran i dytë. Dua të tregoj se si e kam bërë. Për të krijuar një ekran të dytë, i cili është këtu, mund të përdorni edhe laptopin edhe telefonin. Unë doja diçka sa më praktike, pa ta filluar të përdorja, do thënë, unë mundova të përdorja laptopin, ka shumë dritë apo jo, e rregulloj pak këtë. Okej, pra mund të ta editoj edhe këtu, të gjitha settings të aparatit që është atje. Doja të provoja laptopin, por ishte shumë e lodhshme dhe Canon, website i zyrtar, nuk e di, nuk funksiononte. Si përfundim, pash video gjithashtu në YouTube, bleva aplikacionin që kam, është Canon Control, diçka e tillë, këtu lënë në description box, nuk është $10 dhe kaq, dhe e lidh me një telefon. Unë në fakt të kabullin e kisha patur këtë këtu, që është në formë USB-je, dhe lidhet me kamerën tek një nga këto këtu, por duke mos ditur që e kam, e bleva tek një nga faqet në Shqipëri që ka produkte për kamerën. Atu kam bler edhe këtë, si quhet, këtë reflektori, edhe apo këtë reflektor, jo këtë, prit. Jo, atje kam bler. Reflektorin tjetër kam bler në AliExpress. Dhe më kam mbetur tek sirtari im i gjërave këtu, pra by the way, kjo është një tripod tjetër, kjo janë bateri ekstra, kjo është ring light që vendos kamerën, edhe karikues baterie. Kjo është, kjo është fishe që përdoret për të lidhur kamerën Canon me USB. Pastaj dhe siç e kam bler, kam futur këtu sepse momentin që e bleva, e pas që e kisha vetë me kamerën, kur kam bler kamerën sigurisht, ndërsa pjesa këtu është një copës e Samsungut kur blen vetë telefonin, edhe vjen, domethënë, me kutinë edhe me të gjitha. Reflektori që është këtu më ndihmon mua që e para mos të bëhet pis tavolina, se është e bardhë dhe do bëj pis e sigurt dhe nuk pastroj. E dyta është që gjithë drita që mua më vjen këtu, pasqyrohet tek tavolina edhe kthehet lart në mënyrë që të jetë e ndriçuar e gjithë fytyra. Tek pjesa që shikoni ndriçim këtej është për shkak të dritares që kam, por kur filmoj në dark edhe zakonisht nuk ka, kështu që drita është e njëtrajtshme. Siç e shikoni ring lightin e kam tek e verdha, është me telekomandë shqyr, mund ta kaloj dhe tek e bardha, por shikojeni diferencën e filmimit, bëhem shumë e ashpër dhe kur kemi të bëjmë me make-up, nuk është aq e mirë sepse edhe drita humbet. Duhet pak ëmbëlsi domethënë në figurë edhe prandaj vendos dritën e verdha aty, ndërsa këto të dyja janë komplet të bardha. Nëse shpenzoni pak më shumë për këto dritat, mund t'i merrni edhe të rregullueshme, pra që kalojnë në të bardhë, në të verdhë, në blu, edhe që mund t'i ulni apo t'i ngrini nivelin e dritës. Disa këshilla ekstra janë nëse ju duhen bateri, shkoni në Amazon, edhe nëse dikush mund t'u sjell nga një shtet specifik. Unë mora këto dy baterit për $22, kur po t'i blej në Shqipëri kushton 25.000 lekë njëra, kështu që ishte ofertë fantastike. Dhe kjo mbajtëse, që unë e përdor si mbajtëse, është edhe karikues,
por në fakt kam një karikues tjetër që ua tregoj tani. Nëse keni dhe ju shumë karta, dhe ju sugjeroj të keni shumë karta, jo me madhësi të mëdha, sepse karta më pas prishet edhe keni investuar kot, ju sugjeroj një tip valixheje si kjo, që për momentin pas ka vetëm 2 karta të këtu, dhe ta mbushni me kartat këtu dhe të keni më të lehtë për t'i gjetur. Ju sugjeroj 3 bateri. Më dëgjuat mirë, 3 bateri. Nëse keni mundësi edhe 3 karta memorie për aparatin. 3 bateri sepse nëse keni vetëm 2, njërën e keni përdorim, tjetrën e keni rezervë. Po nëse harroni ta karikoni atë që keni rezervë, dhe kjo që keni ju mbaron, jeleni pa bateri, kështu që është mirë të keni 3, nuk mbeteni kur pa bateri. Një video që kam parë, thoshte që ka disa bateri që janë formën normale të baterisë dhe kanë vendin për të vendosur fish dhe të vendosura në aparat bashkë me fishën, aparati funksionon me energji, domethënë nuk ka nevojë për bateri dhe për karikim, por është direkt në prizë. Kjo është e mirë nëse keni gjithmonë drita, nëse keni problem dritash duhet keni edhe bateri, por që është një zgjidhje nëse keni probleme me bateri që nuk mbajnë apo nuk doni të blini bateri apo nuk e di domethënë. Është një mundësi, por unë nuk e kam zgjedhur, nuk ose jam interesuar. Mendova se kam shumë gjëra të tjera për të thënë, por më duket sikur po e mbaroj këtë video shumë shpejt. Domethënë, ka aq shumë gjëra që mund të bëni për ta përmirësuar studion tuaj. Zakonisht janë dritat, backgroundi dhe largësia. Unë këtu nuk kam shumë largësi, domethënë edhe mund të kem më shumë, por më kufizon pak a shumë backgroundi që e kam të limituar, sepse nëse ta lëvizja kamerën, dalë kështu, por unë e afroj pak edhe shty karrigen edhe rregulloj fokusin. Kështu që këto janë pak a shumë çfarë bëj unë për videot e mia. Kam ndonjë gjë tjetër që duhet të tregoj, më duket se mbarova shumë shpejt. Dhe këto ishin të gjitha këshillat edhe kjo ishte studioja ime e filmimit. Uroj t'ju ketë pëlqyer dhe t'ju ketë ndihmuar sadopak. Për çdo pyetje më shkruani te komentet poshtë. Mos harroni të shikoni description box për linqet e videove të ndryshme ku ju tregoj dhe ju jap përshtypjet e dritave, ring lightit, produkteve të ndryshme që përdor për filmimin. Gjithashtu do t'i vendos edhe videot që ju tregoj të gjithë koleksionin tim të make-upit për ju që jeni të interesuara. Faleminderit që më ndoqët, mos harroni t'i bëni like videos nëse ju pëlqeu apo ju ndihmova sadopak, edhe bëni subscribe. Dhe shihemi bashkë në videon tjetër. Ju po fort.